Takimet e Vjosa Osmanit ja paska organizu Baton Haxhiu. A edhe që ton, kur e njeva, thash, çka s'po ndodh kanë këtë planetin. Ngone mirë çka thot Batoni. Shtator të vitit 2024. Për takimin që po flasim. Ai ka qenë njeriu i cili ka ndihmuar që tjetër në arsim. Jo, ma, e ka mundësuar me çdo gjë ka pas atje. Kështu që histori me. Çka me thonë? Vjos që ka që poshtër, koki kone se kena pas dita. E ka një shprehje këta Bosnës, po thëshin, kur e kallxoni boshnjakit një fore, ata po keshin mas 5 minuta, se se kuptojnë me një herë, din, po 5 minuta. Ama neve shqiptarëve, kur na kallxon dikush një fore, sikur ky Batoni, na kuptojna mas 5 vjetë çfarë njeri jeti. Na jo për 5 minuta, se ata mirë për 5 minuta. Ama na shqiptarët mas 5 vjetë e kuptojmë që dikush na mashtron e na tradhton e na degjeneron se për 5 vjetë të kena mbrojt me shpirt, të kena mbrojt, të kena desht, të kena respektu, tanat t'i kena bon për ty, kur krejt kanë sulmu, na jena kon afër teje, 400.000 vetë jena kon afër teje. Edhe mas 5 vjete e kuptutëm se çfarë njeri jeti. Baton Haxhiu me t'i organizu takimet me Grenellin, qëto nuk po muj me kuptu prej teje. Vjos, kur s'kisha besu që ti mirësh me Baton Haxhiu, Edi Ramën, atë Spiropolin, pa ata me pas konë mirë bre, ata Shqipnien e kishin që përpara që 120 vjet janë shtet, hala uj as rrymë s'kan për veti. E ti mirësh me ta e del kundra popullit që të kanë mbështet 60% edhe i dëshpron kështu, marre për ty. Është shumë, shumë marre për ty, beso. Jo që unë s'maj nati kështu shumë, a din, mu inati më kalon shumë shpejt. Ama kur tham një herë ju për 500.000 vjet, mo nuk kthejna mrapa, me thonë e pe përkrahi dy herë një njeri. Kur ta fshin, e fshin. Ama ti na ke dalë krejt ujsh. Ti ishe kanë shumë njeri i poshtër. Shumë njeri dinak. Tradhtare, e pa besë. Krejt këto i kena dit na ka pak, po kena dosh me besu që po vinë dy njerëz të ri në krye të shtetit me hek që ata hajnat që na kanë vjedh për 20 vjet. Ama pse ti del ma keqe e bashkëpunon me që ata hajna, që to s'kisha mujt me besu. Se tjera po, na i dim krejt që ti e ke tratu ato Isa Mustafën e ke tratu atë për Sejdion, që a konë kryetare, i ke shkel krejt. Ama tash s'ke me ta folë mo, harro atë punë. Ja.